takimi rëndësishëm për inovacionin, por jo vetëm, edhe ditën së sotme kryeministri Rama duket se ka shfrytzuar për të takuar persona të rëndësishëm në Francë. Por doja të pyesja si ka qenë pasqyrimi i mediave atje, të cilët kanë qenë personalitetet që ka takuar kryeministri Rama gjatë ditës së sotme, duke qenë se që në orën 8:30 të mëngjesit ai ka shkelur në tokën franceze apo jo? Absolutisht kryeministri Rama në orën 8 do siç duket, siç kemi informata, do të nuk di a është bërë sot takimi apo nesër në mëngjes me Unionin e Sipërmarrëve të Francës, që këtu i thojmë MEDEF, në drejtimin e zotit Jean-Paul Agon, i cili është president i grupit Lorear dhe Komitetit Francë-Shqipëri në MEDEF. Dhe kemi të bëjmë me pjesëmarrjen e 35 përfaqësuesve të kompanive prestigjioze franceze, si do të ftuar të tjerë nga bota biznesit. Mirë, gjatë takimit besoj se do të prezentohen disa nga fushat prioritare për investime në Shqipëri, me interes të të ndësjetan për dy vende, dhe këmisë Rama dhe të zhvilloj takime individuale me drejtues të sipërmarrjeve pjesëmarrëse. Do të thotë, nëse kryeministri Rama e takon një njeri si kryetarin e MEDEF-it, është me të vërtet diçka interesante në zhvillimin ekonomik, sepse MEDEF-i është një ndër sipërmarrjet më të mëdha franceze në botën e ndërkombëtare. Kemi të bëjmë me zhvillim ekonomik shumë të madh, si një kompani si MEDEF-i, ku ka kryetarë L'Orealin, L'Oreali dikur i udhëhequr nga zonja tashmë e ndjerë, zonja Betancourt, që kishte gjatë historisë, ajo kishte bërë këtë sipërmarrje me babën e saj, dhe zonja Betancourt ishte një protagoniste shumë e madhe e Francës, për të është folur sidomos gjatë fushatës 2007-2012.